Afroi ndeshjet e Nations League dhe përfaqësuesja e Kosovës do të nisë edicion me sfidën ndaj Rumanisë. Trajneri Frankofoda doli në një konferencë për shtyp ku bëri të ditur objektivin e skuadrës së tij, teksa tha se do të kërkohet vetëm fitoria dhe se pret që lojtarët e tij të shënojnë sa më shumë. Të gjithë lojtarët janë në formë të mirë dhe për këtë lojë të parë në shtëpi jemi jashtëzakonisht të motivuar dhe do të bëjmë gjithçka që kundër Rumanisë të fitojmë. Është diçka jashtëzakonisht e mirë kur kemi në dispozicion lojtarë kaq të mirë dhe mund të zgjedhësh. Dhe siç e dim, në ndeshjet e mëparshme nuk kemi shënuar shumë gola, edhe pse në dispozicion kemi lojtarë si Albioni apo Aslani. Së bashku me trajnerin Foda në konferencë ishte edhe menaxheri i Dardanëve Bajram Shalaj, që bëri të ditur refuzimin e përfaqësueses kosovare nga ana e Besfor Zenelit. Besfordi ka pasur pjesën e selektorit për këtë kamp, ka vendosur që të mos jetë pjesë e kampit për këtë ndeshje. Ne do të bisedojmë prapë qoftë me Besfordin, qoftë me familjen e tij, por për këtë ndeshje Besfordi ka vendosur që të mos jetë pjesë e ekipit. Kosova do të luajë ndaj Rumanisë në 6 shtator në Fadil Vogri të Prishtinës, ndërsa 3 ditë më vonë, në 9 shtator, ajo do të luajë ndaj Kipros.